Në qel, e dlir, e pukur, njerëzore, bukuri e virgjër. Çan cipën e qelit si virgjërin e saj, harbohet me si dashuri e flume dashnorin e terë, dhe me stundimit njerëzor, që e kërkon, pije. E shkelet me këmbë, si prostitut, me veshin e saj lakuriqe, bukuri e zhvirgjër, e bukur, e dhimshme, njerëzore, flim i kësaj dëbore.